Cmendet shoferi humb kontrollin e mjetit dhe përfundon në varreza. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një aksident i pazakont ka ndodhur para ditën e sotme pranë varrezave publike të qytetit të Fierit. Një automjet tip Volkswagen i drejtuar nga një i moshuar është përplasur me një qivur teksa ka humbur kontrollin e automjetit. Në vend ngjarje ka mbërritur menjëherë policia i cili e ka shoqëruar në komisariat për të zbardhur rrethanat e kësaj përplasje me dëme materiale.